që ne të jemi të udhëzuar në këtë rrugë dhe të mos lajthisim nga rruga e drejtë, ajo që duhet bëjmë është që t'i përmbahemi pikërisht nafileve. Në një hadith kudsi, Allahu tebareke ve teala ka përmend se farzi është parësore, po? Farzi është diçka që nuk diskutohet, është diçka që duhet ta kryejë secili prej nesh dhe për kryerjen e tij në një farë forme ai nuk guxon që të mendojë të falënderohet për shkak se e ka çuar në vend një një detyrim apo ndërsa për kryerjen e nafileve ai meriton një respekt të veçantë. Kryerja e nafileve, falja e sunneteve e ka një rëndësi tejet të madhe, ashtu siç Allahu në këtë hadith kudsi e ka përshkruar, "Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Robi im do të vazhdon me fal nafile derisa ta fiton dashurinë time. Pra rruga, mënyra se si ne e fitojmë dashurinë e Allahut tebareke ve teala është nëpërmjet faljes së nafileve, nëpërmjet faljes së suneteve, nëpërmjet këtij aspektit vullnetar. Nderuar vëllezër, ne i kemi fal përnjëherë 20 rekate, apo? Dhe ai që i ka fal 20 rekate është përmend nga hoxhallarët shpesh, kush e fal namazin e taravive me imamin, llogaritet sikur të jetë fal tërë natën, kush e fal namazin e taravive me në kamë Ramadane, i falen gjynahet e mëparshme, mirë, kush i fal 12 rekate gjatë ditës namaz vullnetar, çka fiton? E fiton një shtëpi në xhenet. Dhe këto janë të ndara. Pra jo përnjëherë, ne i kemi falë në Ramazan 20 rekate përnjëherë, na kanë marrë kohë, na kanë marrë energji, na kanë marrë mund, ndërsa tani gjatë ditës ka mundësi që në periudha të ndara dhe nuk na marrin më shumë se 20 minuta me i falë këto 12 rekate, edhe me fitu një shtëpi në në xhenet. Prandaj nderuar vëllezër, dijetarët musliman kanë thënë se Në qoftë se e shihni njeriun i cili i lën sunnetet, dyshoni në fetarinë e tij. Në qoftë se e shihni një njeri i cili braktis sunnetet, nuk i fal sunnetet, nuk i fal nafilet, një farë forme dyshoni në uh, përsosurinë e fetarisë së tij. Nuk mund të jetë, siç kanë thënë dijetarët, nuk mund të jetë besimtar i devotshëm ai njeri i cili i lën sunnetet. Nuk mund të jetë besimtar i mirë ai i cili i braktis sunetet. Fudajl ibn Ijadi ka thënë, farzi është kapitali. Ata që merren me tregti, farzi është kapitali, ndërsa suneti është fitimi. Farzi është ajo që ne siç thamë duhet me kry se është obligim, duhet me kry patjetër. Ndërsa sunetet, nafilet, namazi vullnetar është është fitimi.